Këto momente është koha për rubriken Trend bashkë me Butrin Pasqoqen, ku e ka një musafir interesant. Edhe përgjigjet e tina janë kogja interesante. Për kënd dhe kam fjallën, ma mirë po e zbulojmë në përmjet rubrikës vetë. Tungu, njëm Robert Berisha, mësafir në rubrikën Trend me Butrintin të një kafe me Gjabin. Trafiku, ajri i papostër edhe koha e mirë. A e ke ditë normal, edhe sot kom dashtu me nërë që e para. Një balad shumë e vjetër në ndër të parat e norës, që shë ka pas e me nuk e di. E di që titullin si a di, mi që është një balad shumë e mire norës. Edhe qëto të fundit po dhjetë mo që jenë këtë të mira dhe kanë dhezë, po mu pëlqen edhe ajo pa fakt që e ka duetit me sinonim. Nësa jenë kështu që tri kongë jenë qëto, kërkej falje për baladën që s'pi a di. Ani që i jem i je, dhe fusim atë edhe ajo është baladë. Tri. Qetësia e saj, që e kërë është shumë personi qetë, bukuria edhe dashnia që më ka dhënë. Ashtë ta një kësha mujtë me gjithë, që për tri e këmë përmenë gjithmonë që më pengonë shumë, se unë jëmë te për e sakt, më që kështë një që u vënova sot juve, që u vënova një 20 minuta, po që shumica e femnave jëmë që ashtu që së jënë sakt ashtu me kohë, i vetë një sen është qaj që mujë mu mundzon me norën kështu me i sen, vetë që së është e sakt. Ka shumë i qëret, ashtë sot po din kush mu bo kanë këtore, dhe më konë edhe seksi, edhe me kënu mirë, normal. Shtu që ka, është Elvana Gjata, Lurata Dora, edhe Greta Kuqi. Capital T, Ledri, edhe kanë kësha këtonë. Edhe të fusim njëtë populores, mështë të fusim këtë kështë e një zbityqe. Kongën e që pelëshojnë non-stop, se po ta imponojnë, se une vetë kështu milë shumë ingu, nuk i ndigjaj, se s'po ka nevojë, se pelëshojnë radiot. Në Glam Radio pingoj këta kapitalit pasha jetën edhe e ku mungu këto ditë këto të unikatilit vish me këshyrë qëka ka qitë edhe një tjetër që s'ka dalë halon një të norës një demo pingoj mas shumë ty. Tunës, po dhjetë zogu, edhe se u konë qa shqeti madhë që dyqysh s'ki qare pa e për men, edhe e majnë men edhe atë kongën, o zdjokun e para e saj,
tuna me mikrofon, diçka që ka pos, ajo s'di që ka pos, semrin që ka pos duet, po më duket me dikon në repera s'di kojt, edhe një balad bileta këthysa, s'di cila ka qenë, bileta, veç bileta, e ka pos shumë mirë dhe ka kru shumë mirë, që ato trija. Tre kanktor që po mbinë men me shkonjën rë, që tash, Mujnë me kone dhe femna, Rovena Stefa, Ronela Hajati, edhe Ramusha Radina, jo nuk o kanktar. A du të me kone shqiptar? Se kështë është tjeri ke Martinin me të njashëm. Vetën zë bëmë shti. Limon pak. Hajtë veç, bjam në thumë atë tim. Kajtazi. Rona Nishliu, që është ina qëto, aja me dy rëja është. Kajtazi cili ke mëre? Ryba Kajtazi në kërkoj falje. Po, u shko gjatë miri ku më gjerë që të atë portë. Kom shumë muhabet me ketë reperat, Po une të qenë muzikant, ose muzicient që ishtojmë në akton Kosovë, une i ngoj shumë më ndryshe se njerës të thjesht që i ngoj një kongë rap ose një reper. Une i ngoj ato triolat që shibojnë, që shenzojnë taktin me vonesa, me sinkopa, me krejt këto që spjegohonë në muzikë. Kom i qmoj dhe më pëlqen MC Kresha, Kapitali, edhe Ledri, jo që për nuk janë në ata rasishtë sukseshëm. Tri dhuratat më të shrejta që ku më bërë e nesë, që atë shumë ka, adinësit është që vogël dhe dhuratat shrejta mi ble, po një kerë që është kështu me bateri, akumulator që i thojnë edhe nasi dirigjuse dhe vetë mundet me vëzit, kogja e shtrajt u konë. Qmimet, pa, so ka kushtu 400 diqka euro, nuk është asi Chinese, po është pak ma e mirë. Qka ka pas tjetër, diqka? Karocën atë se kom bleone. Ato e ka dhurat e ka pas pi erës, dhe ka është qenë shumë një karocë e mirë edhe është hala e mirë. Palohet vete, mëntohet vete, veç që së shkan edhe vete. Këto tjera të sene s'po di qka i duhet një fëmis, edhe kvalitet, si për përgatitin e ushqimit, si për qka dhe që i vynë kret i ka të mira dhe qmime s'kësha për me. Me të regu drejt, bëll, menoj njerës që unë i ri gati ushqimit shumë, është e vërtet që nuk i ha shpesh, a mi hongër i ha kërrejt ushqimit, tradicionale, menyr, pajnyr, pasol, gulash, specat mushne, kërrejt i ha. Që ka s'kisha hongër, që ja petë më shtim me hongër, se jem rritë që t'vene dhe i kumë provu të nat, edhe t'merë mali, që s'kisha hongër, s'kisha hongër, fli shpesh, burek, pite, qëto që kanë brëmë për shëndetin tonë, po s'kisha sushit së më pëlqenë që përshamë, sushin se kisha hongër kur, njerëzë ju do këtë sushi, ku me di qka, hitë së më pëlqenë, edhe tjetër sen s'po di, ketë këto tjera të ushqime të isha hongër, që s'kisha hongër, si kinesta, japonesta, që ka hojnë ata bretkoca e qene, Maca që ato si kësha hongër kërë. Tri vend takimet me Norën fillim, kur kemi fillu, po më nën me dalë, më taku, po në bjen pak me bërë reklam, po ka qenë lokali Bambu, ku në gjatë ditës ku pi kafe, dhe gjithmonë që aty i kemi bërë takimet, restoran, kizi, ekskluziv, edhe ma përpora ka qenë pak ma i vogël, edhe
Baziliko, që të tri vene i kemi bosh takimet fillim. Çdo njeri me genetik e ka, ka një pjesë trupit më të bukur, më të zhvillume, ose që të zhvillohet më lehtë. Unë mendoj që krahrorin e kam të mirë, po flasë edhe që më tregojnë edhe trenerat e me personal, edhe vetë që ka më i me pa, gjoksin, kraht, trapezat, po më nëjë kraht, ose supet që i thojnë Shqipni, edhe që ka me fut diçka tjetër. Tri, thasha, po qëtojnë kraht, gjoksi, edhe vithet. Tre venet ma që ditëshme ku këmë bënë, seks. Qëka kësha mujtë me në gjithë, diqka. Ko gjatë dhe vjetë i kam edhe nëse që ko vene plëtë që si që ditëshme, po diqka që më këshin në rronë me në qëtash. Edhe si një buri martumë, në është tam kishë posije, veç me thonë që po ka lëj lëj vene të... Në prugë, në shina të trenit. Po, mos harroni se rinia jonë është pasunia jonë më e madhe. Për që ta, do të përkujdes për ta e më i këshirë që si të bëhe. E sot ka plët fëmi që janë të prekur prej leukimisë dhe ka një boj për ndimë. E ti, që le zemrën e ndimën? Unë e këmë qërë, bashko edhe ti. Kjurë të qëllërën, bashkë me ty.